Kosovës. Po. Joe Bideni, George Washington e, e Kosovës. O shkue George, Joe Bideni në, o, o shkue në Pentagon, Po, në State Department, në Senatin Amerikan, po, po, o shkue në Shtëpinë e Bardhë, o shkue, ka lobu e ka thonë Hashimi mu bo president, edhe o bo Hashimi. Hajde, hajde, çka boni Hashimi? Unë flas veç me fakte. Shkoj qiti lule në Grack, komuna e Lipjanit, edhe tha kështu, qiti lule u përkol. Këta 14 serbë që janë vra, ata terrorista shqiptar, duhet me dalë para drejtësisë. Kush kënë ata terrorista që pas kanë vra serbë? U që kësi ka thonë. Tjetra, tjetra, shkoj u fotografu me Putinin. Kap telefonin, unë e s'jam kone aty. Veç flitet. Kap telefonin Joe Bideni, Hashim, pse shkove u përkule te lapidari i shkive në Grack, edhe the terroristat, do të në para drejtësisë. Dëgjo, Ja, ja, kjo ja, ma shumë se vërtet. Po jo, po s'ka E, në gjuhë dëgjo, që po dëgjoj. po nalu. Tha janë une, montoza. une tha jam demokrat, Hashimi. A demokrat po. Po mirë, e, për fotografin me Putinin, çka live me fotografu? Unë fotografona me krejt kryetarët e botës, Po, po. o Joe Biden, falenderit që më ke bo president. Hashim, me krejt fotograf, me Putinin jo, unë e du me krejt. Hashim jam me mu, jam me ati- me Putin. O Joe Biden, unë jam kryetari i Kosovës, Po, faleminderit që mos më- ta zgos më shumë, po. E, dëgjo. E çka Se zgjatëm boni? shumë, po. Joe Bideni i kish thonë me telefon. Supozohet se unë Po. që më konë aty. Qa i ka thonë? Bëni gati koferat në Hagë. Po. Edhe erdh aeroplani Amerika. E ka marrë. Po se qashtu ki Më qef ti dënu me tu. Hashimi atje. Po leje bra punë shumë. Më dënu atje. Vallahi shka e të fol krejt janë pollovra. Më Krejt dënu. janë, krejt janë që ki E, qef nga ti qashtu. Unë të ngova. E qysh kam qef unë? U bon, qysh ki qef ti mos u bon fkorë, se ti nuk je tu po qef mirë. Unë e shqipo E, të folë. ka Unë vjen dalë se, keq. po më duket, po më duket Unë doni- vjen keq e, që po më jenë duket- vesh kombëtare. veç pak, Po më duket doni mu rre sonte. Ha? Mu më vjen keq që jenë Vallahi vesh veç e kam shok kombëtare. se per rre se kisha lënë. Ah. Vallahi veç e kam shok. Vallahi, pasi faleq? Ja, për, për të vetëvendosje ta, jo me këta, me që të gjesht keq qështu i thilli. Vetëvendosje ku marrë herë në Albinin dy muaj ku më het, këta dhe emrat i kanë përçoll krejt, edhe mbi emrat e përçoll. Dëgjo, he, Ta nuk më Allahu me i boftë krye. me rahmet, He. krejt janë pa besimtar. Në PDK ka besimtar. Ruaj Ka se besimtare. maj vjetër është po po ta jep naj naj He, goditje. ngo, Ja, nga. ja, ja, ja. ja. O malesh, mos më ndërprej. Unë e shqip fola. Hashimi mu dënu atje, na bje hije keqe krejtve. Po jo, po për shka mu dënu? Ha? Kur E, kanë, veç krejt pak. janë rënë akuza false, janë fals. E, Në Hogë. baca Krejt shuk. me Beograd i kanë bon lidhje Po se baca ku shuk, marrë. baca Shka një shuk mos re. janë? Si shumë jetë e ko, jetë e ke shumë Hashim Thaçin unë maskenës Berat Buzhalin musafir e kam sonte. Qy qysh? Berat Buzhalin e kam maskenës. Ruje mos e mos e ke shumë Kush je Hashimin. Berat Buzhala? Maskenës, ruju. Ku? Mas Ja kene. Berat Bur- Berat Buzhala burri mirë. Kush? Ja, Ja, ja. Hashimi? Ha? Hashimi? Hashimi edhe ma i mira. Tu tash ka zban. Shqipim të fol. Hashimi mu dënu atje na bje hije keqe krejt shqiptarëve. E vërtet. Nëse ka vra shqiptar, nëse ka vra komandanta të UÇK-s, në ka, nëse ka vra ushtar të UÇK-s, këtu do të me dënu. Unë s'kam fakte. Dreni Sali, Po, qysh Shukriu. më, Dreni Sali, qysh më dëshmojnë, inshallah nuk ka qashtu. Po lepe E Dreni kryva, Sali shka unë. me Albinin. Ha? Nuk ka Dreni do lapera me Albinin shka janë. Jo, jo. Se? Asnjë Qore, e vendu nuk ka shku Hashim me, Thaçi, me, me dëshmu atje. Asnjë. Po, Allah, doni Dreni me Sali, krisën. Dreni Sali, Dreni Hashim Sali. Thaçi nuk ka kop kur kom me vra shqiptar. Kush? Kjo rreno. Baba s'babgjysh. Gjithë janë konë një fetor dhe atletar. Mos folni me hamendje. Dreni Sali do në Qisi, shqip po lequ Dreni Sali të të laperën. E në qoftë se rrejnë, Dreni Qa ta Sali... shi rrejnë, në dhe i Dreni He, së ti shkojnë di për ma më mirë. laperë. Su Dreni. Dëshmitar, sidomos gjyqin e Hagës, nëse rrejnë, ata burgosen. Por, Prej ketë politikanëve, ma të pasër se Hashim Thaçin, as ka pas, as ka me pas. Ma të gjumë se Hashim Thaçin, as ka pas, as ka me pas. Për shka e lanë krejt, ma të rivin. e pse tha... Ma të Dame rivin me në shpallë Dreni- pavarësinë e Kosovës. Për shka? E, e, e zgjedh kush do me fitu baca shuk, si mas teje. Inshallah fiton ma i miri. Për kush si mas teje kush Po fiton? dihet ma i mirë është Albini vetëvendosja. E Albin Boba që i thojnë apo Ja, ja, është? qysh? Albin Boba. Unë e baba e kom pas Rahman Retkocerin. Po a? Ha, Qëre, mirë. është kjo fjalë. A pse Albini s'pas ka flan me non të ja, këta që i thënë Albin Boba.